Pas përfundimit të takimit të ministrave të mbrojtjes në Bruksel, sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg shprehu shqetësimin për taksën ndaj mallrave serbe të vendosur nga qeveria e Kosovës. Shefi i Aleancës së Atlantikut të Veriut e quajti tarifën një pengesë për dialogun. To impose high tariffs on goods from Serbia and Bosnia-Herzegovina. Më duhet të them se vendosja e tarifave të larta ndaj Serbisë dhe Bosnjës nuk ndihmon në asnjë mënyrë. Në fakt e vështirëson shumë dialogun me Beogradin. Këto tarife po e dërgojnë procesin në drejtim të gabuar. Kjo është diçka që unë dhe shumë aleatë të NATO se mendojmë. Tani e kemi parë që edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë qenë shumë të qarta kundër vendosjes së kësaj tarife. Sekretari i Përgjithshëm Jens Stoltenberg konfirmoi se një vendim për nivelin e angazhimit me FSK-n do të merret në fund të pranverës. Kreu i NATO-s përsëriti se ushtria nuk mund të shkojë në veri pa lejen e KFOR-it.